تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أجيت لربي أي تكون بتم الله هد. أجيت لربي أي تكون بتم الله هد إتسيل إتسيل صوهد من مدريد برسوس مري. ذنشتي لرسور دي باستنغا باسيا وطاق و ريفال و أسن دنيا تنجاشم. أيش بيكتشيرسي تنوك فلي. إجيت بستشمي تنوك سفيدوهد. I shprehim lavdi që në udhëzojnë Islam dhe falenderojmë për çdo dhunti dhe mirësi. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejtë përveç Allahut një, i vetëm dhe i pashoq, dhe dëshmoj se zotëria dhe profeti ynë Muhamedi është rob i Allahut dhe i dërguar i tij, salavatet dhe selamet e Allahut qofshin për të. Është bula e pejgamberëve dhe më i vlefshëm i tyre. Salavatet dhe selamet e shumta të Allahut qofshin për të, për familjen e tij, për shokët e tij dhe për gratë e tij, si dhe për të gjithë ata që i ndjekin atë në mënyrën më të mirë. Mëtej, robër të Allahut, e porosis veten dhe ju për takva, ruajtje nga dënimi i Allahut, për shtim të dhikrit, për mendjes së Allahut dhe për lexim dhe meditim të librit të tij. Përmendja e Allahut është jetë dhe freski për zemrat, lumturi dhe mirëqenje për shpirtrat. Ja e juhel ledhina amenu dhkuru Allahe dhikran këthira, wasat bihubu bukratan wa asila, hua ledhi ju salli alaikum wa melaiketuhu li ju khrijakum minat dhulumati ilan nur, wa kana bil mu'minina rahima, tahijetuhum jome jelqavnehu salam, wa a'addalahum ajran kerima. O besimtar, përmend një shpesh Allahum dhe lavdërojeni atë në mëngjes dhe në mbrëmje. Është ai që ju bekon, ndërkohë që engjëjt e tij luten për ju, me qëllim që ai t'ju nxjerrë nga errësira në dritë. Ai është mëshirues ndaj besimtarëve. Përshëndetja e tyre kur ta takojnë atë është selam, paqe. Ai u ka përgatitur atyre shpërblim bujar. O musliman, qëllimi i krijimit të krijesave është që ta adhurojnë vetëm krijuesin e tyre, dhe t'i njohin emrat, cilësit e ti dhe veprat e ti. Sa më shumë që robi e një zotin e ti, aq më shumë i shtohet imani, aq më shumë e do dhe i bindet ati, dhe aq më shumë largohet nga mëkatët dhe kundrështimi i urdhrave të ti. Ndër emrat e bukur të Allahut dhe cilësit e ti të larta, janë emrat El-Muteali, El-Ali, El-A'la, që do kuptimi tyre është i lartësuari, i larti dhe më i larti. Allahu thot për veten e tij të madhrishme, Alimul Ghaibi wash-Shahada, Al-Kabiru Al-Muta'al. Ai i di gjërat e dukshme dhe të padukshme. Ai është i madhi, i lartësuari. Thot gjithashtu, Dhalika bi anna Allaha huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil, wa anna Allaha huwa al-Aliyyu al-Kabir. Kjo është kështu sepse Allahu është e vërteta, i vetmi që meriton të adhurohet, kurse gjithë shka që adhurohet përveç ti është e pa vërteta, dhe pa dyshim, Allahu është i larti dhe i madhi. Pashtu dhe Allahu, sebbih ismi rabbike al-a'la,
lartëso me pastrim emrin e Zotit tënd më të lartit. Në musnedin e Imam Ahmedit, transmetohet nga Abdullah ibn Umar, radiallahu anhuma, të këtë thënë, i dërguari Allahut, sallallahu aleyhi wasallam, e lezoj këta jetë në mimber, وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. Ata nuk e kanë vlerësuar siç duhet fuqinë e Allahut. Në ditën e kiametit, e tërë toka do të jetë në grushtin e tij, ndërsa qiejt do të mbështillen në të djathtën e tij. I pastër dhe i lartësuar është ai mbi ata që ja shoqërojnë atij në adhurim. Pastaj, tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu i lartësuar thot, unë jam i gjithfuqishmi, unë jam i madhrishmi, unë jam mbreti, unë jam i lartësuari, e madhron veten e ti. Thot ibn Omeri, i përsëriste këto fjalë i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam, sa që filloi të lëkundet mimberi dhe menduam se do të bjerë. Allahu i madhrishëm dhe i lartësuar është më i larti me veten e ti, me madhështin e ti dhe me cilësit e ti. Çdo gjë është në pushtetin e ti. Ai është i larti dhe nuk ka më të lartë se ai. Ai është mbi qiejt e ti, qëndron mbi arshin e ti, mbi krijesat e ti. Me gjithë të, ai është me krijesat e ti, me dijen, me vullnetin, me mbikëqyrjen dhe me fuqinë dhe sundimin e ti. Nuk i ik diturisë të ti asgjë dhe është i gjithfuqishëm për çdo gjë. Lartësia e Allahut dhe dëqenit e ti me krijesat e ti janë dy cilësi që janë vërtetuar për Allahun në tekstet e Kuranit dhe Sunetit dhe në unanimitetin e selefëve. Këto dy cilësi nuk e kundërshtojnë njëra tjetrën. Allahu thot, lejse kemi të lihi shejun wa hua semi'u al-basir. Asë që nuk i ngjan ati, a i dëgjon të gjitha dhe i shef të gjitha. Ka thani lartësuar i për veten e ti, هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش. أي إكريو إتشيت دي توكن بر جاش ديت فاستاي ونريد بيارش. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم. أي أدي ستفار هن نتوك دتفار ديل بريساي تفار سبريت بريتشيلد دتفار نجيتت نتو دريكتي. A i është me ju kudo që gjendeni. Dhe thot, Wallahu bima ta amelu në basir, dhe Allahu, gjitha to që ju punoni, a i ishe. Do më thamë, pra Allahu është kudu me diturin e ti. Pashtu ka thënë Allahu i lartësuar, Elem tëra enë Allahe ja'lemu ma fi s-semawati wa ma fi l-ard, wa ma yakunu min nëgjba thelathatin illa huwa rabi'uhum, wa la khamsatin illa huwa sadisuhum, ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء عليم. أي دي أنو قدي تي سالله دي جدو جو جوش نجي دن توك نو كا بسيت تفشيت مدس تربيتا و چايت مس يتي كاتر تي أس مدس بز بيتا و چايت مس يتي جاشتي أس كوريام مباك أس كوريام نشوم që a i të mos jetë me ata, kudo që të ndodhen. A i në ditën e kiametit do t'i njoftoj ata se qëfar kanë bërë, se më të vërtet Allahu di çdo gjë. Kjo është të qenit e Allahut me krijesat e ti, që quhet me ije, në përgjithsi, me ije e përgjithshme, dhe kjo i përfshin të gjitha krijesat. Kurse me ije e veçant, është të qenit e Allahut me profetët dhe të dërguarit e ti, dhe me robrit e ti të mirë, me ndim, me përkrahje, me dashuri, me dhënje të suksesit, me udhëzim dhe drejtim dhe me mbrojtje dhe kujdes. Kur Allahu i lartësuar i urdhëroi Musain dhe Harunin që ta thrasin Faraonin në fenë Allahut, ka thënë Allahu, qala rabbana inna nakhafu an yafruta alayna aw an yatgha. Ata thanë, pra Musain dhe Haruni thanë, o Zotë ju, ne kemi frikë sa i do të na dënoj me njëherë, ose të të ashtoj arogancën edhe më shumë. Kurse Allahu tha, kale, la te khafa inni ma'akuma esma'u ve ara, mos u frikësoni, në të vërtet, unë jam me ju, dëgjoj dhe shohë, do më thonë, unë jam me ju me mbrojtje, ndihmë dhe përkrahje. Zemrat e Musajt dhe Harunit u qetësuan me premtimet
me premtimin e Zotit të tyre. Kur faraoni dhe ushtritë e tij e rrethuan Musajin dhe popullin e tij, shokët e Musajit alayhis salam menduan se u janë mbyllur rrugët dhe thanë inna la mudrakun, me të vërtet na zun. Por Musaj me plot sinqeritet, bindje dhe mendim të mirë për Zotin e botëve tha: "Qala kalla, inna ma'iya rabbi sayahdin." Ai tha kurse si, në të vërtet me mua është Zoti im, ai do të më tregoj rrugën. Me ka është Allahu, me ta është fitorja, ndihma, përkrahja, fuqia dhe udhëzimi në rrugën e drejtë. Allahu i thot për nga meri tonë, sallallahu aleyhi vësallem, wasbir li hukmi rabbik, fa inneka bi a'junina. Prandaj, duro për gjykimin e Zotit tëndë, se me të vërtet ti e në nësytë tëndë. Do me thanë ti e në gjykimin dhe në bikqyrien tonë, në mbrojtjen dhe kujdesin tonë. Ne të mbrojmë dhe të ruajmë, pra ti e në nësytë tëndë. Prandaj, për nga meri sallallahu aleyhi vësallem, e kishtë ndërmend se Allahu është me të, e mbrojnë, e ndihmonë, kujdeset për të dhe e ruam. Kur ishte në shpellë gjatë hijretit, mushrikët arritën deri te buza e shpellës, së që Ebu Bekri, radi Allahu anhu, tha, si kur të shikoj njëri prej tyre, te kam të veta, do të nashoh. Por, me nga meri sallallahu aleyhi wa sallam, tha, ma van nuk e ja Ebu Bekrin, bi i thnejni, Allahu thalithuhuna, si me ndonë Ebu Bekr për dy veta, i tretit cilve është Allahu. Për këtë ndodhi, zbriti fjala e Zotit lartësuar, illa të nësuruhu, fe kad nësarahu Allah. Idh akhrajahu lladhina kafaru, thani e thnejni, idh huma fil qar, idh jakulu li sahibihi, la tahzan, inna Allah me ana. Nëse ju nuk e ndihmoni ata, pra Muhammedin sallallahu aleyhi wasallam, Allahu tash me kanë ndihmuar, ditën kur ata e dëbuan mohuesit, mos besimtar, mushrik, vetë të dytin. Kur ishin në shpellë, e ai i thoshte shokut të vet, Ebu Bekrit, mos u mërzit, se Allahu është me ne. Allahu është me ne, na shpëton nga secila brengë dhe sprovë, nga secila vështirësi dhe mërzi. Mos u mërzit, se Allahu është me ne me mbrojtjen, kujdesin, fuqinë dhe pushtetin e tij absolut. Mërzia e vërtet dhe pikëllimi i madh është që robi të mos jetë me Allahun. Atëherë mbetet i vetëm dhe sulmojnë brengat dhe trishtimi. Nëse njeriu e ndjen se Allahu është me të, kjo i sjell qetësi dhe rahati në zemrën, dhe zemrës i largohen brengat dhe mërzit. Ibn al-Qayyim, rahimahullah, ka thënë, kush e njeh Allahun, me do e mos, e do atë. Kush e do Allahun, ati i largohen rejt e erta, dhe zemrës e ti i largohen brengat, mërzit dhe gajet. Zemra e ti jeton me gëzim dhe lumturi, dhe nga se cila am i vinë për gëzime dhe urime. Nuk ka mërzi asë njëherë nëse jeme Allahun. Dhe më te i thot, piklimi dhe mërzia e vërtet është për ata që e ka humbur Allahun. Nësa i e fiton në fërsin e Allahut, atëherë si do të piklohet, e nëse e humbë Allahun, si do të gëzohet. Po vlezër të besimit, me rijen e veçantë, të qenit e Allahut me robin në mënyrë të veçantë, e fitoi Ibrahimi a.s. kur u hop në zjarr dhe Allahu i lartësuar tha: "Ja na rukuni bardhan wa salaman ala Ibrahim." O zjarr, bëhu i ftohtë dhe shpëtim për Ibrahimin. E fitoi gjithashtu Yunusi a.s. kur ishte në errësirën e trefisht, errësirën e natës, errësirën e detit dhe errësirën e barkut të peshkut. فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ. Ai thiri në ersira, nuk ka të adhuruar të drejtë posteje, ti e i lartësuar dhe i pastër nga të metat, unë i bëra pa drejtësi vetës sime. Pastaj thotë Allahu, فَاسْتَجَبْنَا لَهُ وَنَجَّيْنَاهُ مِنَ الْغَمِّ وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ. Ne ju përgjigjëm atij dhe shpëtuam nga brenga, kështu i shpëtojmë besimtarët. Pra si që ka ndihmuar Allahu i lartësuar e nga mërë të ti, ashtu i ndihmon edhe pasuesit e tyre. Thot Allahu, inna le nënsuru rusulena vel ladhina amanu fil hajati dunja wa jau me jakumul është had. Ne i ndihmojmë të dërguarit tanë dhe ata që kanë besuar në jetën e dunjas dhe në ditën kur dhe të dalin dëshmitarët. Nga kjo shkak, njerëzit e mirë dhe besimtarët e drejtë vazhdimisht i drejtojnë Allahut dhe i lënë punë të tyre në dorë të Allahut, duke qenë të lumtur me mirësinë dhe mëshirën e Allahut.
Në sahihun e Buhariu transmetohet ndodhia e Haxheres, gruas e Ibrahimit alayhis salam, kur ai e la me thoshnin e saj në një lugin në të cilën nuk kishte asnjë shoqërues, asnjë bim dhe as ujë. Ajo tha, o Ibrahim, ku po na lën në këtë lugin në të cilën nuk ka njeri dhe nuk ka asgjë? Ja tha këtë disa herë, por ai nuk ju përgjigj. Pastaj tha, Allahu të ka urdhëruar kështu? Ai tha, po. Atëherë tha, atëherë ai nuk na humb. Pra si që ka thënë Allahu, wa kadhalika nunji al-mu'minin, kështu ne i shpëtojmë besimtarët. Besimtari e ndjen se Allahu është me të, edhe kur bie të flej, edhe kur zgjohet nga gjumi. E ndjen në mëngjes dhe në mbrëmje. Në mëngjes thot, asbahna wa asbah al-mulku lillah, pra dolem në mëngjes dhe i gjithë pushteti është i Allahut. Në mbrëmje thot, emsejna wa emsa al-mulku lillah, në zuri mbrëmja dhe i gjithë pushteti është në dorën e Allahut. Kur shtrihet flej, thot, bismik Allahumme, emutu wa ahya, me emrin tënd, o Allah, vdes dhe zgjoh dhe ngrihem. Gjithashtu thot, bismik Rabbi, wada'tu jambi, wa bika arfa'uha, me emrin tënd, o Zoti im, shtrihem dhe me emrin tënd ngrihem. Kur zgjohet nga gjumi, thot, lavdi Allahut, i cili na ringjalli pasi na i dërgoi vdekjen dhe tek ai do të kthehemi. Besimtari e ndjen se Allahu është me të gjatë ibadeteve, adhurimeve që i bën, gjatë ndërveprimit me njerëzit, gjatë fitimit, gjatë shpenzimit, e ndjen se Allahu është me të kur është në vetmi, kur udhëton, madje edhe kur i ndodh ndonjë e keqe ose kur i humb ndonjë i dashur. Në dy sahihe transmetohet se kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i vdiq djali i tij Ibrahimi, tha, syri loton dhe zemra pikllohet, por nuk themi asgjë pos asaj që e kënaq Zotin ton. Pasha Allahu në Ibrahim, ne jemi të pikëlluar për ndarjen tënde. Imam Ibn Aqil el-Hambeliut i kishte vdekur një djalë në rinin e ti dhe Ibn Aqili ishte pikëlluar për të. Kur ja falën gjenazën dhe nxorën atë të mbështjellë me qefin, ku i duke vetëm fytyra, Imam Ibn Aqil ju afrua, e puthi dhe i tha, o biri im, të lë në dorën e Allahut, në dorën e të cilit nuk humb asgjë. Zoti është më mirë për ty se baba yt. Besimtari jeton me Allahun në vështirësi dhe në lehati, në lumturi dhe në mërzi. Feja, dynjaja, vdekja dhe gjithë jeta janë vetëm për Allahun. Ka thënë Allahu, kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lah, wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Thuaj, namazi im, kurbani im, jeta ime dhe vdekja ime janë për Allahun, Zotin e botëve. Ai nuk ka ortak, me këtë jam i urdhëruar dhe unë jam i pari që më nështrohem. Allahu më bekoft mua dhe ju në Kur'an dhe Sunnet. Allahu më bekoft mua dhe ju të dobishme mësimet, ajetet dhe urtësit në të. I them këto fjalë që i dëgjoni dhe kërkoj falje tek Allahu për mua, për ju dhe për të gjithë muslimanët nga secili mëkat dhe gjuna. Kërkoni falje tek Allahu se ai është falës dhe mëshirues. الحمد لله الكبير المتعال وله الشكر بالغدو والآصال وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شديد المحال وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى أصحابه وأزواجه والآل وأتباعه إلى يوم الدين أجد لعضية تكون بتم الله تماضت لأرسورت أتا فلندروي من جسم رامية Dëshmoj se nuk ka të adhuruar të drejt, pos Allahu një i vetëm dhe i pasoqë. Dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i ti, salavatet dhe selamet e Allahut, qofshin për të, për familjen dhe shokët e ti, dhe për pasuesit e ti dhe ditën e gjykimit. Mëtej, o besimtar, ndërshkaqet me cilat njeriu e fiton, që Allahu të jetë me të, me mejen e veçantë, si që është me robrit e ti të dashur, janë besimi i sakt dhe i drejt, kryerja obligimeve dhe afrimit e Allahu me bërje të adhurimeve udhëtare në file. Allahu i lartësuar thot, wa qala Allahu, inni ma'akum
لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا. الله تعالى من يوم يو نجوب سا دتكروني نمازين دتهيبني زكاة دتبسوني نتدربوها لدمي دتندهموني أتا دتتيبني بونة تاريشت هو الله دتانيا هو الله بونة تاريشت دمثان باريا عبادتها dhunetare. Se në Sahihun e Buhariut, transmetuar nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se Allahu i lartësuar thot, nuk më afrohet robi im me diçka më të dashur për mua, se sa ajo që ja kam bërë obligim. Vazhdon të më afrohet robi im me nafide, deri sa unë ta dua. Kur unë ta dua, jam dëgjimi i tij me të cilin dëgjon, shikimi i tij me të cilin shikon, dora e tij me të cilin prek, dhe këmba e tij me të cilin ec. Nëse më kërkon diçka, unë i jap, dhe nëse strehohet tek unë, unë e mbroj. Me qëndrimi ka pozitë të lartë dhe vlerë të madhe. Allahu i lartësuar i ka urdhëruar robrit e tij që të jenë durimtar. Ka thënë: "Wasbiru inna Allaha ma'a as-sabirin." Duroni se Allahu është me durimtarët. Durim për të kryer urdhrat e Allahut, durim për të larguar nga ndalesat e Allahut dhe durim për caktimet e Allahut. Pra Allahu është me durimtarët, është me të ruajturit, është me ata që e bëjnë aburimin në mënyrën më të mirë, me sinceritet dhe përkushtim në aburim dhe Allahut, dhe që janë bamires në sjellje me krijesat. Njerëzit më të dashur tek Allahu, ata janë ata të cilët janë më të dobishëm për robrit e Allahut. Kush i bën bashk këto dy bamirësi, bamirësin në aburim dhe bamirësin në sjellje me krijesat, le të përgëzoj se Allahu është me të. E ndihmon, e përkra dhe e udhëzon, kurse në ahiret ja jep knatësinë pafundme. Inna Allahe ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Pra Allahu është me ata që ruhen, që kanë devotshmëri dhe ata që janë bamirës. Përmendja Allahut shkakton që Allahu të jetë me atë njerëz që e përmend. Në dy sahihe transmetohet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu i lartësuar thot: "Ana 'inda dhanni 'abdi bi wa ana ma'ahu hina yadhkuruni." Un jam ashtu si mendon robi për mua, dhe un jam me të kur ai më përmend mua. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi. Nëse më përmend në veten e tij, un e përmend atë në veten time. Wa in dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhu. Nëse më përmend para një grupi, un e përmend atë para një grupi më të mirë. O vëllezër besimtar, kur njeriu e ndjen se Allahu është me të, atëherë do dhe i bindet atij. E kujton se Allahu është dhe Allahut nuk i fshihet asgjë. Kjo e bën robin që ta ketë ndërmend mbikëqyrjen e Allahut, t'i friksohet atij dhe të turprohet prej tij. Kjo shkakton që të ketë frikë të bëjë mëkate. O musliman, jini me Allahun duke ja lënë në dorë atij secilën çështje, duke besuar në premtimet e tij, duke ju mbështetur ati dhe duke pasur mendim të mirë për të. Ngrini duart dhe kërkoni çdo nevojë nga Allahu në pjesën e tretë të natës. Pastaj dërgoni salavat dhe selam të shumë për profetin tuaj, sepse Allahu ju ka urdhruar duke thënë: "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima." Me të vërtetë Allahu e bekon dhe mëshiron të dërguarin e tij dhe me lajket lutën për të. O ju që keni besuar, lutuni Allahut për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me salavat dhe çoni atij shumë selam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men salla alayya salatan sallallahu alaihi biha 10." Kush më dërgon mua një salavat, Allahu atij jep salavat 10 herë. Dhe ka thënë: "Raqina anfu rajulin dhukirtu 'indahu falam yusalli alayya." I poshtruar qoftë njëri që përmende mund pranë ti, dhe aji nuk më qonë salavat. Allahume salli ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema sallajta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim, innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahim, innaka hamidun majid, wa rda Allahumma anil khulafai rrashidin, al-a'immat il-mahdiyin, Abi Bakrin wa Umar wa Uthman wa Ali, wa rda Allahumma anil sahabati ajma'in, ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك المؤمنين. اللهم وعليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك اللهم من شرورهم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكافا. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً.